Avokati Spartak Njela thot se një opozit të përçar nuk i fiton dot zgjedhjet lokale më 14 maj. Ai thekson se nëse grupet bashkohen jashtë Saliut, pa nongratën si kryetar, politika amerikane do të jetë me ta. Kështu si është opozita e përçar nuk fiton dot nëse grupet bashkohen jashtë Saliut, pa nongratën si kryetar, politika amerikane do të jetë me ta. Jo sepse ka interes apo të mendojnë për probleme të nivelit të ulët, por sepse është kohë e gjatë që është në pushtet një majorancë. Politika amerikane nuk mund të bashkohet me një politik anti-amerikane. Çdo pe opozita, si do e trajtoj të ardhmen, Saliu mund të vijoj procesin e vet individualisht, por është investuar në arenën ndërkombëtare, nuk thehet aq kollaj dhe nuk humbet. Tani si do vi opozita në pushtet kur SBA thot nëse Berisha merr partin, e nxjerr partin non grata. Duhet kesh parasysh një gjë, po si e me SBA-n do jesh me Moskën. Si duhet vi ky bashkim, kjo frymë re, të të rriqet Saliu dhe të vijoj betejën e vet ligjore, të bashkohet PD me këta lider të ri që ka, të nënshkruhet një marrëveshje me përkrajen amerikane dhe kështu sigurisht opozita do vi në pushtet. Cili ka qenë kushti që ka ardhur ky veprim i rënd për opozitën, non grata e Berishës, në momentin që PD vjen në pushtet, edhe pozicioni i Saliut që ndërkohë është jashtë leadershipit, do të përmirësohet ndjeshëm. Non grata nuk mund të hiqet me kërkesë, por me vendim gjyqësor dhe Saliu ka humbur afatin për goditjen me betejë legale në Amerikë. Nuk mund të jetë kryetari i PD-s me non grata. Nëse vendos interesin e përgjithshëm kombëtar mbi atë personal, do kemi tërheqje. Nuk vjen dot në pushtet PD nëse drejtohet prej tij. Po sikur të dal politika amerikane të thotë nuk e pranojmë. Shqiptarët do të votojnë për të? Kush nuk e kupton është me intelekt të rënë. Kush e kupton dhe nuk e zbaton është në gjendje jo të mirë mendore. Ka dy elektorate në Shqipëri. Asnjëri nuk e merr dot pushtetin nëse nuk bën një përqindje të elektoratit gri. Si do i fitojnë zgjedhjet kur elektorati gri është pro-amerikan dhe nëse ke SBA-n kundër në fushat? PD ka ardhur në pushtet në 92. Në çdo miting bashkë me kreun e partisë dhe elitën ishte edhe ambasadori amerikan. Kali nuk mbahet nga bishti, por nga freri, përfundon Ngjela. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.